Kryeministri Edi Rama ka publikuar në rrjetin social Facebook të dhëna konkrete si dhe emrat përgjegjës të eksperiencave negative që kanë përjetuar qytetarë të ndryshëm. Sipas denoncimeve janë 713 eksperienca të tilla negative. Në ankesat e tyre dominojnë 111 denoncime ndaj bashkive, 98 janë për hipotekat, 78 për shëndetësinë. Më pas vijnë pretendimet për abuzime në arsim, zyrat e aluizmit, por nuk mungojnë ankesat ndaj policisë dhe, policis dhe OSHE-s. Rama ka publikuar edhe emrat e zyrtarëve përgjegjës për këto eksperienca, të cilët në total janë 100 persona. 30 për cilve janë emra që vinë nga drejtësia, kryesisht gjyqtarë.